Faleminderit, Mirlind, që ndave kohë për ne. Dëshiroje të ishe në Kosovë apo në Shqipëri këtë 28 nëntor, apo kishit shumë stërvitje dhe nuk mund ta merrje ndoshta një leje për të ardhur edhe festuar këtu? Po, si zakonisht ne sportistat këtë pjesën, këtë kohë, do më thone, kemi shumë ngjeshur me ndeshje dhe nuk është, nuk patëm atë mundësin, do më thone, për me qenë pjesë për këtë fest madhështore që është për popullin tonë. Mirlind, për ty e dim që njihesh si një futbolist që ndjenjat patriotike i shpreh edhe në fush, edhe në tatuazhe. E kemi parë se sa shumë është përfolur tatuazhi yt, e kemi parë se si kanë reaguar gjithë shqiptarët, e kemi parë edhe anën tjetër të medaljes se si kanë reaguar ekipet sërbe dhe personazhet sërbe, si kanë reaguar në klubin tënd në Rusi për tatuazhin tënd. Po jo, unë jam rrit me një familje ku gjithmon kemi pos aromën patriotike, ndjenjën patriotike dhe familjen shoqni, kështu që nuk është diçka e re për mu edhe po sa i përket pyetjes që më bënë për te klubi këtu nuk ka pos dalë reagim në gjë, se e din edhe ata që nuk e kanë bënë me ndaj tendencë për ndaj provokim do kujt, po thjesht më ka ardhur ashtu spontanisht. Okej, Mirlind, a ke ndonjë figurë tjetër kombëtare po kaq të dashur sa Agim Ramadanin? Jo, nuk e kam për momentin, nuk e dihet. Mendon që mund të ashtosh ndonjë tatuazh të ri në trupin tënd të heronjve të tjerë kombëtar të vendit? Po, fal. Isha, un prej momentin kër e kam bojërën e porë këtë tatuazh, i kam thonë edhe ati shoku tim që është e nisit, do më thonë, ati mjeshtri tatuazhëve, i kam thonë që do më thonë komplet shpinën doja dedikoj vetëm për ushtore dhe për dëshmorët që e kam thonë jetën për lirin Kosovë. A i kësë gjithë, apo nuk i kësë gjithë? Kush do të vendoset në shpinë? Po, dëshmorë ka sa të dojë Kosovë që i kanë plët djemë me vojzat që i kanë... Fatkecisht, kemi shumë të rënë. Por nëra? Fatkecisht kemi shumë të rënë edhe shumë dëshmorë të mdhej të humbur. Fatkecisht, si qëtë edhe ti, kemi shumë të rënë për lirin Kosovë dhe do më thonë nuk është një problem për me zgjellë në një emër, kështu që se cilin që e zgjellë do e ketë atë kuptimin e vetë, kështu që besoj që e gjithë shpina do t'ju dedikuat atyre. Mirlind, a e ke parë intervistën e gruas së Agim Ramadanit të dhënë për juve, kur është faqet për herë të parë tatuazhin, apo nuk e keni parë intervistën e saj? Po, e kam parë. E ke parë, si e ndje kur ka folur për ty? Po, normalisht, kur gruja e ati herojit, gruja e ati personajit mjaftë madhështor që është që unë edhe mboj tatuazhin, kur i të gjitha të fjallë për mu, normalisht që e në bon amoni dhe shumë krenore dhe shumë bon me vazhduhe edhe me bon edhe nëjë tatu tjetër për Agim Ramadanin që është ndo një thonjë tina ose nëjë gjo. Mirë, t'i kthehemi pak karierës tënde futbolistike, të ndalime të disa momente të veçanta për ty dhe të ndalime të disa golla. Unë mendoj që gollit ndaj Polonis të kualifikimet evropiane mund tjetë më i veçanti. A është ky më i veçanti që e konsideron edhe ti apo jo? Cilin e konsideron gollin tënë më të veçanti? Më falë, se ende jom i smurë, nuk jom rjaftësu plëtsisht. Po, muna me thonë adhone që goli kundër Polonis ka qenë goli më rëndësishëm dhere me tani në karierën time, edhe nuk ka tjetër. Goli që kam dje mas shumë të edhe goli do më thonë ma me vlerën dhe me jenë. Dhe arty ishte momenti kur e zbulove tatuazhin? Po. E vate planifikuar, apo ishte një reagim momenti? Po, si gjdo futbolist kur debuton edhe gjdo futbolist kur i jepet ai mundësi edhe kur e shënon atë gol njëra të shpejt, mënyra e vetme për me festu golin është me jeqë panelen edhe me shfry do më thonë
atë entuziozmin, atë knatësin e modhe që, ka, që e ndjen, do më thonë, me atë heqin e panelës, por pas e ka... Mirë din të pas, kemi kogja shumë të ftofura. Shumë i smurë kam qenë që 30. I në stërvitje edhe... je ftofur apo qarë ka ndodhur me ty? Po. Gjatë stërvitjeve. Momenti kur jam këthy këtu nga Shqipëria, klima, do më thonë, ndryshimi shumë i malë. Sa është, sa gradë? Sa gradë jetë? Minus 10. Minus 10. Është ndryshim shumë i madh, sidomos me Shqipërinë. Prej Kosovës edhe adaptohesh, po prej Shqipërisë kur mësohesh, mandej një ndryshim shumë i madh. Edhe pastaj, siç kesh duke tregu, momentin kur çdo futbollist shënon, kur shënon, na ndjen kaq shpejt ose në atë mënyrën siç e realizova në pas 30 sekonda, është domethënë momenti i parë që të vjen mendosh me tërheq panelin, me heq panelin. Edhe masi e kam heq panelin, masi që jam zgjum kom sepse erën e parë jam kam rënë gjuj. Masi jam zgjum kom e kam më ka rënë mend që e kam një tatuazh në shpinë që ndoshta do t'ju pëlqej gjithë shqiptarëve, sepse e ka edhe domethënien ka shumë një domethënie të fuqishme që është thyrja kufirit shqiptarë-shqiptarë, do më thonë Shqipërisë dhe Kosovës, edhe gjithmonë unë kam qenë pro bashkimit me Shqipërinë, edhe më ka shtypur me bua tatuazh. E dim të gjithë mduket, gjithë shqiptarët e dim në detaje çfarë ka të vizatuar në shpinën tënde, edhe kemi qenë shumë entuziast në momentin kur e ke zbuluar dhe jemi mburë në një farë forme për të arritjeve tuaja në sport, në shënimin e gollit edhe me patriotizmin tënd. Po Mirlind, po flasim për herojt e tu në histori, për herojt kombëtar. Dua ti di pak edhe herojt e tu në futboll. Kush janë herojt e tu, qoftë ata ndërkombëtar ose vendor në futbol? Ata që më kanë ndihmua, po vetëm kështu që jam inspiruar? Ata që të inspirohesh, edhe ata që të ndihmojnë, pse jo? Por i filloj prej atyre që më kanë ndihmu, do më thonë, deri në këtë moment më ardhë. Kanë qenë dy profesor që i kanë posë, kur kam qenë i vogël, do më thonë, kanë qenë Veton Gjemoli edhe Selimuja, që i kanë posë grupë moshat e reja në Gjilan, do më thonë, edhe me ta jam zhvillu, do më thonë, me ta edhe i kam kalu ato grupë moshat e reja. Pastaj, kur kam ik në Hajvali, ka qenë Agimaliqi, që më kalon adorën në modhe, adorën shtytëse, do më thonë, sepse ka qenë i periud shumë e keqe për mu, se kam mendu edhe ta ndaloj futbolin gjithë, për arsye të na u bllokua. Sa në vlerësime. Mirlind, na u ka bllokuar totalisht fotografia. Të kemi të ngrirë, por zërin po ta të gjojmë vazhdimisht. Na humbi komplet, tani do të kthehet. Edhe një herë, Mirlind, ta ndezim. Kemi nga Rusia. A me vazhdua, po... Mund të vazhdojmë nëse e provojmë edhe një herë, Mirlind, ta ndez kamerën e ketë të ndalur plotësisht. E ndali. Mirë, do ta lidhim edhe një herë prej fillimit Mirlindin, sepse kemi edhe disa pyetje shumë të veçanta për të. Na intereson natyrisht shumë çka ndër të tjera. Na intereson edhe se si po vazhdojnë trenimet e ti në Rusi edhe ndryshimet që i ka atje. E kemi edhe një herë? E kemi, besoj. Po, Mirlind, të kemi edhe një herë, sepse na humbi. A është mirë? Mirë është, shumë mirë është. Edhe si shkesh duke thonë, Agimaliqi që ka qenë treneri juniorve, do më thonë, në ekipën e Ajvalis, edhe ka ndihmu, do më thonë, ato hopat e para drejt futbolit profesionist. Pastaj kam ikë tek Lopi, ku më ka ndihmu jashtë zakonisht shumë Tahir Batatina, treneri Lopi, që ndoshta mund të thonë një nga arsyet që unë kam vazhdu këtu për me futbolin, sepse kam nga ty kam fillu me editën, kam fillu me ndjerë vetën taman si profesionist. Pastaj
Ismet Munishi tek skuadra e Ballkanit që më kanë ndihmu, zbashku edhe me presidentin. Deshtave edhe me cek edhe të skuadra Lopit, ka qenë edhe presidentin e Gjadumnica gjithashtu që më kanë ndihmu. Edhe këta kanë qenë, do më thonë, personat ma shumë që më kanë ndihmu, do më thonë, gjatë karierës time si futbolist. Ndërsa personat që unë e inspiruën futbol, edhe që jam inspiru, njërën dhe ta është edhe Indjeri Fadil Vokri që ka qenë. Kam pos fotin që takohem shpesh me atë, sepse ne për ceremonia, po me ndonjë manifestim, apo edhe kështu kemi pos shumë takime, edhe nga i kam pos shumë sugjerime, shumë gjonat mira, sepse edhe kemi luz njëtin pozit. Dërsa nga lejtarë që janë ndërkombëtar, unë do më thonë e kam lejtarin e preferum, Ibrahimovic është ai lejtari. Kam edhe stilin e njëjtë si kur ai, dhe më pëlqen ai mentaliteti që e ka gjithmonë fitues dhe jo dorëzues, do më thonë. Ibrahimovic i preferuari i Mirlindit. Mirlind, ke qenë pjesë e kampionatit Kosovës, Shqipërisë, Kroacisë, Slovenisë, tani ati Rusë. Cili është kampionati në të cilin ke luajtur me mësë shumë të entuziazëm dhe të pëlqenë mësë shumë të që ke qenë pjesë ose je pjesë? Unë edhim gjithë që kampionati Kosovës i ka ato problemet e veta, problemet me infrastrukturë, problemet me jo paga shumë të larta, gjitha problemet do më thonë që janë, por mas shumë di që jam di, që e kam di do më thonë në vetën mas mire, ose edhe që kam di vetën mas vlerësum, kam qenë kampionatin e Kosovës, kam lozë, dhe aty është do më thonë vendi ku unë jam rritë, dhe normalisht vendi që e du ma shumë të, edhe për qatë arsye e kam di edhe ma shumë ku kam lotë. Okej, verën e ardhshme zhvillon kampionatin evropian me Shqiprinë në Gjermani. A mendon që Shqipria do t'i kaloj grupet dhe do t'a kaloj suksesin e saj në 2016 që po ati? Unë po e thënë këto që ai grupi futbolistëve që kemi qenë në këto kualifikimet e kalume, unë e besoj shumë, edhe po e thëmë këtu për erë parë, po e thëmë që grupe do i kaloj, po do të ketë shumë do të ketë befasira nga kjo ekip. Do të ketë shumë befasira që edhe gjithë bota do të apasionohet pas kësaj kombëtare. Sa je i lidhur me bashkë lojtarët e kombëtarët së Shqipërisë, qëfar atmosferë keni, qëfar lidhje keni me njëri tjetërin? Ekstremt mirë, gjithë djemët janë ekstremt mirë, edhe ku kam ikë aty, kam pritë në njërën matë mirë të mundshme, qysh prej kapitenve, e deri tek lojtari më i ri aty që është, dhe definitivisht me nxis presë kur tjetë grumbullimet, se si në shpe më duket. Më për fund, i adaptuar me jetën në Rusia, po jo? Si peshe, i smurë. E ismur, e po e shoh. Por ka gjëra që të pëlqejnë, ka gjëra që i mësuar me jetën në Rusi? Po, me jeta Rusi përgjithsi është shumë e mirë, është gjithçka normale, nuk është e lidhur me ato politikat që luftra e gjona, kështu që s'ka kësi probleme, vetëse larë Kosovës, kështu që. Veç ajo. Të pengon. Pak e kitë. Mirë, ndoshta ta dham pak atmosferën e festës që na e kemi brenda Klan Kosovës edhe brenda Kosovës. Dhe po du me t'u falendiru shumë që në një moment si kë, u lidhe me ne për kundër vështërsive që po e shoh që kogja shumë je me shëndetin ju mirë, por uroj që sa ma shpejt kemi u këthy në top form dhe falimderit shumë. Falimderit shumë një umë, zalë prej te edhe prej gjithë stofit të orës pas ditës. Edhe do shta me dhona dhe një mesaj për gjithë shqiptarët për kitë fest malështore që është. Mundonu me dhonë dashni ndërmjet vete, mundonu me dosh njëri tjetërin, pavarësisht se
a është musliman, a është katolik, apo i ndonjë feje tjetër, mundonu me qenë të lidhur kur të vjen puna për shtet, me qenë të lidhur edhe mos me lënë për asgjë. Faleminderit, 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 mirëlindje edhe me një mesazh të ti. Faleminderit. Faleminderit se e mbylla. Faleminderit shumë. E mbylla unë, mos e mbyllte. Jo, unë të dola përpara në ekran. Faleminderit shumë që u lidhe me ne nga Rusia direkt e patëm mirëlindje, një prej sportistëve më atë dashës i cili ndjenjat e tij patriotike i shpreh, qoftë me anë të tatuazheve ose edhe veprimeve të